ku që Blut konsideron të e klubi që kanë prodhuar dhe vazhdojnë të prodhojnë lojtar të rinjë të perspektive shme shumë sa asnjë një tjetër në Shqipëri. Një pjesë e mire cilve, kras e ekipit partë Laznis, kanë furnizuar dhe ekipet shumëta të Superligës Shqiptare, por edhe të kategorive me tullëta. Palën me njërën këtu allato emra talentër që sot luajnë me sukses në kampionatët rëndësishme europiane, nërko që kontribojnë edhe në ekipet komtare. Palpunës së mirë që Denis Miloti dhe Sinisha Rajqeviç përkacisht sulmuasë në mbrojtës dhe mes fushorë janë tre futbolistë të rinë që i shtohen zyrtarish lices së kontingentit e skuadrës e parë. Të resha në fjalë, është prezentuar nga, nga në drejtori sportiv të klubit dhe vlaznia, Eugen Zeka, dhe drejtori teknik të Akademisë Alban Hasani, ku në basë kontratave për kace, janë zyrtarizuar si ku blu për një periud tre vjeqare, që do thotë se dërin vitin 2020 do jenë pjesë zyrëtare klubit vlaznia. Firmosja me skuadrën e par ka entuziasmuar tre futbolistë të futbolis rinë, të cilët kanë premtuar se do bëjnë më të mire në tyre në procesin sërvitor, për të justifikuar besimin e dhënda i tyre, duke synuar që në të ardhën gjenë hapsirat e duar në fushën e lojes. Të knashur për këtë firmosja në shprejro dhe drejtusit ku Hasanin dhe Zeka, si të cilve futbolistët fja që janë pjesë akademisë që në fëmiri ka një të armët sigur të për ekipin e parë. Ky brezë të rinjështë konsiderohen edhe si armë një avlaznisë.